Zoti Bashë a dha dorëheqjen. Mori përsipër të gjithë pasojat e kursit që zgjodhi. Në fakt, dorëheqja e tij nuk lidhet vetëm me 9 shtatorin, por ajo ka si background serialin e humbjeve të një pasnjëshme. Tani unë nuk kam pse t'i them ma ati deputeti Brava. Unë do t'i them ati deputeti Basha. Prandaj, kur ishen, urdhoni? A i quhet pajtim? Ajo është deputet i Partisë Demokratike dhe unë ja u thash që po t'ishte në zyrë me Enkeledin apo me gazin, unë do shkoj ati i pja dorën atë. Se s'do dhja, s'ka diskutim ajo, sa tjetë parë, me çdo demokrat unë kam komunikim, nuk mund të jetë ndryshe kjo. Çdo antar të Partisë Demokratike apo të aq më tepër deputet, unë do komunikoj rregullisht.